A e dini se Izraeli pothuajse u themelua në Shqipëri. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. A e dini se Izraeli pothuajse u themelua në Shqipëri? Është një histori alternative magjepsëse që mund të ketë një ndikim të rëndësishëm. Në fillim të viteve 1900, ekzistonte një lëvizje e quajtur Organizata Territoriale Hebraike, e cila kërkonte të krijonte një adhë për hebrejt jashtë Palestinës. Në atë kohë, Shqipëria ishte në diskutime me organizatën për të bërë potencialisht adhë i ri hebre. Megjithatë, për shkak të sfidave të ndryshme gjeopolitike dhe logjistike, plani përfundimisht u rrëzua. Është e pabesueshme të mendosh se sa e ndryshme mund të kishte qenë bota nëse Izraeli do të ishte vendosur në një vend krejtësisht tjetër. Për shekuj me radhë, hebrejt u përsekutuan pothuajse në të gjitha vendet e Evropës për shkak të besimit të tyre. Ata u shtynë në skaje të shoqërisë dhe në disa raste u përjashtuan plotësisht. Persekutimi i hebrejve më pas arriti kulmin e tij gjatë luftës së dytë botërore, një nga kapitujt më të errët të historisë. Në mënyrë që të mos përsëritej më kjo histori, u vu në veprim një plan që ishte diskutuar që në shekullin e 19-të. Hebrejve do t'u jepej shteti i tyre në të cilin ata mund të jetonte në paqe. Kështu që në vitin 1948 në mbrojtjen e shteteve të bashkuara, shteti i Izraelit u krijua përfundimisht në lindjen e mesme, por në fakt vendodhja në lindjen e mesme ishte vetëm një nga shumë propozimet. Fillimisht kishte plane për një shtet hebre në Shqipëri, por kishte gjithashtu plane për një shtet hebre në shtetet e bashkuara në Ugandë dhe në Rusinë Lindore, në total 30 vende të ndryshme. Konsideroheshin për një shtet të mundshëm hebre. Sot, ne shikojmë disa nga këto propozime u hodhën poshtë përfundimisht, dhe pse përfundoi të jetë lindja e mesme.